Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër arrestuan shtetasin me inicialet DG 25 vjeç banues në Shkodër, pasi ka akuzzuar shtetasja me inicialet AH 23 vjeç se ky shtetas e ka kanosur. Gjatë kontrollit fizik, shtetasit me inicialet DG ju gjet një mjet prerës stik. Ndërkohë, specialistët shpallën në kërkim shtetasin me inicialet LN 50 vjeç banues në fshatin Grudere dhe shtetasin me inicialet LSH 28 vjeç banues në fshatin Ndrejaj, pasi dyshohet se kanë kanosur dhe kanë goditur me sende të forta një 47 vjeçar për motive të dobta. Gjithashtu, specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër referuan materialet në prokurori për vlerësim pasi mbrëmjen e djeshme në ambientet e shtëpisë mbështetëse Mimoza, shtetasja me inicialet LB 64 vjeçë ka humbur jetën, dyshohet për shkak të arrestit kardiak. Ndërkohë, specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor arrestuan në flagrancë shtetasin me inicialet L 20 vjeç, pasi duke drejtuar automjetin dyshohet se ka humbur kontrollin dhe ka përplasur biçikletën me të cilën lëvizte shtetasja me inicialet NZ 53 vjeçë, e cila u dëmtua lehtë. Materialet procedurale ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprime të mëtejshme.